Urikthehem kështu në studio pas këngës më të fundit e Lonora Jakupit. Tani do të kemi lidhje direkte telefonike me organizatorën e verës kulturore kërqovare që do të na tregojë se si po shkojnë punën atje dhe edhe sa ditë ka ngelur dhe si po shkojnë aktivitetet më tej. Me neve në studio Besiana Mehmeti. Përshëndetje Besiana. Përshëndetje. Më ndëgjon? Si jeni? Mirë, faleminderit. Mirë mëngjes për gjithë shikuesit, një ditë mbarë për gjithë, për juve, faleminderit shumë që na mundësuat këtë lidhje direkte për të marrë nga atmosfera e Kërqovës dhe nga ecja javës kulturore në Kërqovë. Po, si janë këto ditët në Kërqovë? Ka më shumë gjallëri dhe sa është interesimi qytetarve për këto aktivitete? Realisht, kemi kaluar natën e 4-të, aktivitetin e 4-të, sot është aktiviteti i 5-të. Jemi të pasionuar dhe të habitur me numrin e qytetarve të interesuar që kanë frekuentuar në ditët e kaluara. Në hapjen e ekspozitës nga Shoqata Artistëve Figurativ, Drau Dakum, që ishte me datë 25, ka patur njerëz në base më tepër edhe në se sa në ekspozitat e qendrave të mëdha, gjë që dëshmonë se edhe ekspozita si gjini, që shumë rallë është ofruar në Kërqovë, ka interesimin e vetë dhe publikun e vetë në Kërqovë, dhe kjo në gëzoj pa ma sepse ishte një fillimin barë. Mbrëmja e dytë që ishte premiera e filmit, Gomarët e Kufirit, ishte një mbrëmje me shumë publik, më thonë sërish një mbrëmje e cila javlente dhe një mbrëmje që neve në thnaqi pa mas si organizator përshkak se javleu edhe filmin që e marëm nga Kosova, një film shumë i mirë dhe që la mbresa tjerë zakonshme të publiku dhe që akoma komentohet. Mbrëmja e tretë po ashtu promovimi i librit dhe muzika klasike ishte një prej mbrëmjeve më të veçanta me autor tjerë zakonshme nga Shqipëria, Maqedonia dhe Kosova dhe me pika artistike klasike nga student të diplomuar shumë të arrira dhe me një publik shumë të mirë, në një ambient shumë të mirë për zgjedhur me ekspozitën aty, me autorët e librave, me një publik shumë të përzgjedhur, shumë të qetë, në numër të madh, të tjerët e vlerësuan autorët nga Tirana dhe Prishtina, e vlerësuan si një prej promovimeve të librave ose një prej mbrëmjeve që me nivelin që mund të gjesh në Prishtinë apo Tiranë, dhe kjo vërtet të arritë në Kërqovë është shumë, dhe kjo është satisfakcion edhe për neve si organizator. Gjatë netëve të kaluara, kanë qenë prezente dhe personalitete, si piktori Picasso i Balkanit, Omer Kaleshi, në mbrëmjën e parë dhe dytë, letrari i njohur Jordan Plevnesh, vetë regjisori i filmit Jeton Ahmetaj, gjithashtu Bajrush Mjaku, aktori, Luan Daka, e kështu me radhë. Ndërka që gjithmonë gjatë aktiviteteve, kemi patur në bështetjen dhe prezencën e kryetarit Komunës Kërqovës, Zotit Fatmir Dari. Edhe mbrëmi ishte një mbrëmi artistike, me pika shumë të qëlluara për festën e Bajramit, të cilat u ekzekutuan nga kori orkestra dhe solistët e me dresit si Sabeu nga Shkupi. Sot është dita e sportit, kur do të luajnë klube nga diaspora dhe vendi. Është një klub i Komunës e Kërqovës, gjithashtu një klub nga Dortmundi dhe një klub nga Zicra. Është dita e sportit realisht, kurse nesër në pret një mbrëmje e jashtëzakonshme me një ansambël me karrierë 20 vjeçare. Nesër është një prej ditëve më të veçanta në kuadër të gjithë verës, javës kulturore kërqovare, ftoj gjithë qytetarët, mërgjimtarët, jo vetëm nga Kërqova, po nga gjitha qytetet shqiptare që të bëjmë pjesë e një programi shumë të larmishëm dhe shumë të qëlluar, një programi folklorik, vlerave tona artistike shqipe, me prezencën e ansamblit Bilbili nga Vlora, që vinë enkas prej Vlore, me prezencë të këngëtarve, ambasadorve të muzikës shame, Enkelej Darifi të Ysnia Lushit, gjithashtu me prezencën e këngëtarve kërqovar, Aziz Dervishit, me prezencën e Nexhat Sumës nga Shkupi. Këtë mbrëmje dhe të nderon lideri Bashkimit Demokratik për Integrim, lideri shqiptarve të Maqedonisë,
Zoti Ali Ahmeti, mm-hmm. që vërtet ka ndëruar aktivitetin e verës kulturore kërqovare, a i ka konfirmuar ardhjen e ti, na ka ndëruar neve, ka ndëruar komunën e Kërqovës, qytetarët e Kërqovës dhe gjithë kulturën shqiptare. Nesër do të fillon diku dita në 5, si me thonë, maratona artistike, mm-hmm. nga komunën e Kërqovës ku ansambli Bilbili do zonë një vizit në zyren e kryetarit të komunës e Kërqovës, kur fëmijët tan diku 20 në numër do të jenë të veshur me petkun kombëtar kërqovar, mm-hmm. dhe kur instrumentistët tan do të jenë bashkë me ne për të bërë një shëtitje nga ora 5 diku 5:30 deri në 6:30 para fillimit të koncertit nëpër qytet, për t'i dhënë gjithë qytetit, gjithë mërgjimtarëve, gjithë Kërqovës ngjyrën tingujt folklorik dhe për të filluar koncertin në orën 7 në Pallatin e Kulturës në Kërqovë, ku mendoj se në masë madhe si netëve të kaluara, po në masë edhe më të madhe se sa netëve të kaluara, mendoj se nuk do të ketë vend Pallati Kulturës për spektatorët që duhet të jenë prezent për të ndjekur këtë program. Po, dhe sa janë falenderues mërgjimtarët për këto organizime, këto netë dhe ditë, themi kështu, mjaft interesante me aktivitetet të shumëta? Gjatë netëve të kaluara, ka patur mërgjimtarë që kanë frekuentuar, nuk mund të themi që kanë qenë në numër të madh, mm-hmm. numri i madh ka qenë i qytetarëve të Kërqovës që ishin prezent në mbrëmjet artistike, nuk kanë munguar edhe gurveçarët, sigurisht që tek pjesa e gurveçarëve, mërgjimtarëve, duhet të krijohet një traditë dhe mendoj se me kalimin e viteve, në vend se të jetë vend takimi i tyre dasmat, mm-hmm. që faktikisht i konsiderojnë si vend takim, mendoj se vera kulturore kërqovare do tjetë vend takimi i tyre. Prezenca e tyre vërehet, janë falenderuar sigurisht, janë knaqur posaçërisht me mbrëmjen e filmit, po edhe me mbrëmjen e parë, me mbrëmjen e tretë, me prezencën e tyre, ata që kanë qenë prezent kanë shijuar momente të jashtëzakonshme, janë falenderues dhe mund të them që dikur nëse dasmat shqipe, shqiptare, bëheshin mm-hmm. për 7 ditë në Kërqovë, me gjitha ceremonit që janë dërguarja e nusës të bunarje, shtypja majës, e kështu me ratë pyrja e bukës, java kulturore kërqovare po sjell një dasëm në formatin kulturor që zgjatë 7 ditë mm-hmm. dhe vërtet ja vlen për të vizituar, për të parë dhe për të qenë pjesë saj. Po, pa tjetër, si që se këtë dhe më herët, nesër do të ketë natë folklorike dhe pas nesër besoj që do të jetë më edhe mbyllje e kësa jave me mega koncertin që do të jetë, apo jo? Ashtu është mbyllë gjitha aktivitetet, kalaja shpresoj që do të jetë një atmosferë e jashtëzakonshme për shkak se në kala ka shumë vite, dekad ka kaluar që atje nuk ka ndodhur asgjë, mm-hmm. Po rikthehemi në kala, jo vetëm në ndërtimin e rrugës deri në kala, por rikthehemi me një koncert të madh me prezencën e yjeve të vegjël të festivalit Dita Jon dhe me prezencën e bigëve të skenës si Redon Makash, Miranda Ashani, Agim Poshka, Korab Shaqiri, mm-hmm. Aziz Dervishi, Enkelejda Arifi, Arif Aliu e shumë këngëtarë të tjerë. Emra mjaft të njohur të estradës shqiptare? Këngëtarë të njohur, këngëtarë shumë të mirë, mendoj që do të këndojmë edhe unë edhe Shkodrani për të përshëndetur në fond të gjithë këngëtarët, kolegët tanë të pranishmit. Mendoj se... Halo, Besiana, ndëgjohemi? Si duket ndërpreu linja telefonike me organizatorën e verës kulturore kërqovare, Besiana Mehmeti, ndoshta nëse do të lidhemi prap, do të vazhdojmë apo ka ndoshta ndonjë defekt teknik, sidoqoftë neve Besiana ne përshëndesim dhe falenderojmë që kishte linje direkte telefonike në emisionin Vera me ne, sadopak na informoi se çfarë do të ketë në ditët në vazhdim, edhe pse ne kishim të ftuar në studio javën e kaluar dhe na tregoi më gjërësisht, mirë po sot ishte ajo linje që do të na tregoi për nesër dhe pasnesër dhe si kanë shkuar këto ditë me këto aktivitete në Kërqovë. Atëherë ne kështu
këtu shkëputemi në një pikë muzikore për të vazhduar edhe më tej emisionin, mirë po tani me të ftuarin tonë në studio që do ta kemi më pas. Dhe miqtë të dashur, jemi rikthyer sërish në studion e emisionit Vera me ne, ashtu siç ndjeket edhe siglën i ftuar në studio. Është koha që të prezantojmë edhe të ftuarin tan për këtë mëngjes, ku vjen pra Henkas nga Kosova, zoti Hasan Qyçalla, kryetari i lidhjes së kryuzve shqiptar në Mërgat. Përshëndetje dhe ju faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni pjesë e këtij emisioni. Përshëndetje Hasan. Përshëndetje, mirëmëngjes. Kam dërën që jemi safer, ndoshta për herë të parë edhe në radio televizionin e Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe. Është kënaqësi edhe neve t'ju kemi. Së pari të flasim kryesisht për qëllimin e këtij organizimi, mund të na flisni më hollësisht. Po, kjo sigurisht bërë tani një traditë që krijuesit e Mërgatës shqiptare apo mërgëmtarë shqiptarë në përgjithësi shkruajnë gjithmonë nga dëshmërinë dhe vullnetin e tyre që të gjejmë një bërthom ku mund të bashkohemi, ku mund të kalojmë disa çështje së bashku. Mirë, po ne jemi përcaktuar kryesisht në sferën e artit, se kujtoj që arti është forma më unikale e identifikimit të popujve. Dhe jemi përcaktuar në fushën e artit, kryesisht poezia, proza, kuptohet që edhe zhanrat tjera, po këto janë më praktike për të zhvilluar në këto takime, çfarë ne edhe pretendojmë të jenë edhe tradicionale tani. Po, keni edhe botimet tuaja, na thuani se çfarë përmbajnë ato, poetik, proz, apo? Kryesisht, kujtoj që një krijues nuk lokalizohet vetëm prozë ose në poezi, zakonisht, po, me gjitha të, kam një përvoj më hershme, kam filluar me poezinë si zakonisht, si gjitha krijues tjetër, kur lajt motivi gjitha krijues i kujtoj është nëna, si zakonisht, në periudhë e kohës. Edhe sa po botova poezinë e parë ishte një kënaqësi, një emocion krejt fare i veçantë në ato vite kur festohej 8 mars, si festa e nënës, si festa e shenjtë. Natyrisht që tani vije çdo herë duke zgjeruar edhe në zhanra të tjera si në prozën e shkurtë, në ese, pastaj edhe romane. Mirë po romanet janë kohë pak më gjatë, kuptohet, për kushtim më gjatë, po shpejt e shpresoj që të dalë nga botime edhe dy nga këto romanet e mia. Po. Zotja Hasan, të ndalemi pak tek aktivitetet e Mërgatës shqiptare. Besoj që kjo lidhje kryesve shqiptar në Mërgat i ka bashkuar gjithë shqiptarët në diasporë, qoftë nga Kosova, Shqipëria ose nga Maqedonia. Në tregoni cilët janë ato aktivitetet cilët do t'i bëjmë. Tani në vitin 2006 një grup aktivistësh krijuesish do të thoja, u vetë organizuam në Gjermani për herë të parë. Edhe formuam lidhjen e shkrimtarëve, artistëve dhe krijuesve shqiptar në Gjermani, ku për herë të parë zgjidhet edhe kryetar Martin Quni, është një njeri vërtet i vlerave, kombëtare, letrare, pastaj edhe gazetarisë, pasi ka punuar kohë gjatë në ish Radio Prishtinën në asaj kohë. E kem pas natyrisht për 4 vite, 5 vite kryetar dhe kështu filloi të zgjerohet. Pastaj aktiviteti i ynë është shumë interesant, si kur e morë dhejnë, kur thuhet nga jo fjala, jo shpreja e përgjeshme, dhe vazhdojnë në Suedi, vazhdojnë në Austri, vazhdojnë në Zvicër, formojnë asociacionet tila, dhe një kështu farë spontanisht filluam pastaj edhe të komunikojmë me njëra tjetërën karshi zhvillimit edhe të rjetëve sociale, teknologjisë dhe me thëmë moderne, u lidhëm me to, organizojmë takime, besa dhe kemi takime tradicionale, konkurse tradicionale, si që është konkurse asem shkele që organizohet Gjermani, pastaj takimet poetike, pavarësia që lidhen kryesisht me ditën e shpallës pavarësisë të Kosovës, dhe në gjitha kanë jo vetëm karakter garus, po kanë karakter promovus dhe vlerave të mërfjelta të krimtarisë letrare. Me këtë do të them që kujtoj se e kem gjetë formën e artit, që gjetë forma më emblematike e identitetit një kulturët një kombi. Për mes kësaj, ne nuk jemi izoluar vetëm të kombi jonë. I kem përshin naturisht gjitha krijuese e trojeve etnike nga vinë shqiptarë. Mirë po, qëllimi ju në ka qenë që të jemi edhe ne si subjekti organizum kur dalim para organizohet disa javë multikulturore, një në përendim, dhe me thënë me gjitha nacionalitetet tjera.
Edhe kje shpesher i bjen edhe në dilema ata që na pyesin nga jeti, unë nga Prishtina, po ti, unë nga Shkupi, po ti nga, nga Shqipëria. Pra ndaj, duhet them që ne e kemi organizuar, e kemi formuar, them pikrisht, jo në sensin e identitetit dhe të jatë formës si që njëtë shpesher patriotike tjera. Është forma e kulturës. Kujtoj patriotizmi më i mirë është kultura që ta paraqesim me popuj tjerë. Sigurisht. Po, pasi që jetoni dhe veproni në Gjermani, sa është vështirë të përballeni me mërgjintarët atje? Jeta është natyrisht shumë e vështirë, prandaj shpeshherë them, më duket kadareja thot kur isha në studime në Rusi, më shtyi Rusia ta dua Shqipërinë më shumë. Me këtë dua të them që neve na shtyn sigurisht mërgimi që ta duam vendinjen më shumë. Edhe kujtej edhe nuk dyshoj fare se nuk ka krijues që nuk e ka leitmotiv apo dhe leitmotiv do thoja mallin për vendinjen. A do e on, trojet e veta. Pastaj edhe një fushë, edhe një mal, edhe një lule nëse identifikohet me atë që e shohim, e kem lënë këtu, edhe shohim atje. Burret më. Në shkën mendja të vendlindja, të adveo, të modhe. Prandaj, është shtirë të organizohen, është një punë shumë, shumë që dënë kohë, dënë mund, vetëm Gjermani. Po jo që tani kemë bërë përpjekje në vitin e kalumë, si dhe mësë, në mbështetjen e qeverisë të Kosovës dhe Ministrisë Diasporës, kryesisht Ministrit Makolle, kemë arritur që të organizohemi përmes delegatëve, përfaqësuesve, gjitha asociacioneve si motra që janë në Gjermani mirë thash, pastaj në Austri, Zvicër, Zelandë, Amerikë, etjera, etjera, që të formojmë e thirëm kongresin punus dhe melus të lidhjes e krijuesve shqiptar më rrugat. Ka pas sukses, tani janë edhe disa procedura administrative që duhet të regjistrohet në gjykatën administrative në Gjermani, dhe shpresoj që këto veç aktiviteti sot do të jetë më intensiv, kujtoj edhe më do të ketë një shtrirje më të qartë. Që sa kohë merreni me këtë punë? Po, me krim të arrit, thash, e marrë gjithmonë zyrtare poezinë e parë, kërë është bëtu, e di që ka qenë vitin 1976, kam qenë 15 vjeqarë atërë, kujtoj prej atërë që jam i shumë me poezinë dhe gjithëherë jam ma i lidhë në ngushtë, jam i lidhë në ngushtë. Që në atë kohë keni qenë në Gjermani, apo pastaj jeni shpërngullur? Gjermani kam shku në vitin 93, dhe më thëmë pas disë atyre ngjarjeve jo të këndshme që arti ju shmonget shumë, mase nuk është mirë po edhe lidhët mënyrë imaginare shpesherë, mase nuk ka ma të shtrajnë si liria, pase nuk e ku të shkojmë ndryshë, po si këndojmë aso lirie, të kujtojmë natërisht edhe gjakut edhe të shmort edhe gjithate. Dhe në vitin 93 kanë qenë disa aktivitete ma intenzive në, dhe thëja, organizimin në gjithë mbashëm social shqiptarve, base vinim bërë gjitha trevave, e në njështë që të dalim matë pregaditun para subjekteve, se gjithë herë ju interesën dyndja, kërë është mama së vike, po me gjitha the, kem qenë shumë aktiv, jo vetë mund, po ka posë shumë kryusi. E dhe të qenë. Po, zotë Hasan, të ndalemi tek i interesimi i mërgatës shqiptare, pikërisht edhe i rinisë shqiptare, sa me aktivitetet të këtila, me ngjarje kulturore, me poezi, me ngjarje poetike, mbrëmje poetike, motivon, inspiron edhe rinin shqiptare që edhe ata të kyçen në këtë aktivitetet e lidhjes kryesore shqiptare në mërgatë. Është pyetje shumë e vënë. Dhe thoja që mërgjimtare ushqim shpirtënor e ka kulturën, e ka artën përgjësi. Edhe gjithmonë ju qasemi edhe festave kombëtare, edhe festave shtetërore, gjithsesi. Është ndoshta për të veçuar ose për të vënë pah se nuk ka ndarje regjionale, nuk ka ndarje lokalizme, po përpiqemi që pavarësisht për cilit region vije ose kush organizon, që t'i ofrojmë më të mirën të mundshme, që dalë ajo shumë më e përsosur, që shmongëm e në pak, se ka qenë një periudhe tim gjithë, që nuk ka pas shumë kriteri, do të alabat, do muzika, etjera, etjera, pra ndaj për them sincerisht, ne kemi aqë krius të mirë, ti që sot bëjnë gara, ndoshta edhe me krius vendor, jo vetëm e këta, po edhe me krius. Pas ta jeshtë dhe një segment tjetër, që ndoshta nuk e prekëm, dhe javlerë për të vequar, me Albana Lok
në Gjerman, Suedez, Gjerman me qeshen shqiptare, me letërsin shqiptare, kem kriju urat mira, pasaj edhe... Si i vlerësojnë ata këto aktivitetet e kjo? Po edhe shtu edhe kryeset letarës shqiptare? Po, dhe si janë raportet me të tjere, dhe me thamë me Gjerman edhe me të tjerat? Si keni raportet? Të në t'jemi sinqertë, para se dalim në opinion, ose në takime tila ku e ka një nivel, një qëllësi, matë veçantë, përpiqem edhe ne të shtrojmë disa kritere. Dhe organizohet një komision për vlerësimin e poezive. Që të paktën nuk dalim si volum, po dalim si cilësi. 3, 4, 5 veta, po vërtet. Marrëdhëniet janë, do të janë, ndoshta në pjedestal. Kemi një bashkëpunim të mrekullueshëm. Unë isha edhe vitin e kaluar, në këtë vit në realitet edhe vitin e kaluar në sesionin e tretë shkencor të lidhjes së shkrimtarëve në Suedi, Papa Klementi 11. Aty nuk ishin vetëm shqiptarët. Aty ishin krijuar struktura suedeze nis prej të parit të komunës, qytetit e deri te krijuese të tjerë dhe natyrisht këngëtar, muzik, se është një përpiqje çdo herë të kërshetohen kulturat. Kultura është lidhje, është një urë misie ku njerëjo shpalos vetëm vlerat e veta branqme. Pra ndaj një kemi thesore tona, dullin me bjefjala me veshje komtare, a i është interesant. Ose në një koncert multikultural, kur një miku jyni vërtet gjuhet Lokman Kurtishi me dy qunat e vetë, ata përëndim kanë pa gitarë dhe harmonikë, po kërë i nëzorën qiftelijat edhe po kënojnë ata dy qunat, ajo ju bërë për shtypje të veçanta. Dhe më thënë, kultura jonë shtrijet në gjitha segmentet, jo vetëm në poesi, në prosë, po edhe në nartë, edhe në muzikë, edhe në valë, edhe... Në gjitha sferat. Pa tjetër. Po, ju gjithashtu keni edhe revistën tuaj, atje në Gjermani, me sa e din po, dhe titullohet Muza Shqiptare. Pse pikërisht Muza Shqiptare? Po të thëja që, kujtoj të të lidhësha me fjallën e fillimi që një përpiqim e gjithmonë dalim misi për faqe si identitet kombëtar. Edhe jotën e të strukemi, apo të qyqavemi në një skut pëse jemi shqiptarë. Po të të themi, vërtet, që ja kjo është Muza Shqiptare. Pra ndaj atë e kem pas një redaksi vërtet shumë strikte, që i ka vlerësu gjitha punimet. Ato punimet cilat janë dalë në revist, janë botun në revist, ato kanë qenë vlerat madhë veçanta, base ajo fundi tjetë një dokumentacion, i cile edhe për cilet, atë përpiqemi të për cilin vlera, edhe kryesisht këto ndalemi të vlerat. Po, dhe në revist përshien nga Gjermania, po nga mbarë mërgata shqiptare? Jo, nga mërgata mbarë shqiptare, po tash me formimin e këti asociacionit rrisës, se që tash edhe me herët, të më dhe të lidhe që kryu zërë shqiptarë mërgat, ne të të nëzjerëm edhe revisën në nivel të lidhe së kryu zërë shqiptarë mërgat, edhe jemi në formim të një këshillë redaktus, pasaj të nëzjerës edhe të fondeve të lidhe së kontratës me Ministrinë e Diasporës, të lëndu e të AVC, se vërtet ka bërë shumë në mështetjen e aktiviteteve edhe formimit këti asociacione. Natërështë që gjitha pun nuk bëhen atë për atë, shpesher ka batica së batica në strukturat politike, po e mirë është që të ne gjithmonë jemi në regull, ne jemi në gatshëm, ne vetëm e presim trenin edhe të vazhdojmë atutje. Të jetësim për para. Pa qitër. Po, Zotja San, të ndalemi edhe tek botimet. Ju jeni ashtu edhe autori disa librave, poezive, dhe ne veçoni të fundën, të fundin, botimin tuaj të fundit. Të ne, ndoshta, kam pak fshirë flasë për vetën, po dalë nga modestia për hirë të opinionit, natërisht, dhe shikuesve të televizionit tuaj. Po, kam gjithë librat botuar, edhe këtë libër Prekja e Ëndrës është një libër që lidhet kryesisht me shpallin e pavarësisë Republikës Kosovës, edhe është libër që është vlerësuar ndoshta në departamentin e radio televizionit shqiptar, departamentin e mërgatës shqiptare, domethënë krijuesit nga mërgata shqiptare është vlerësuar shumë. Prandaj pastaj ne vlen ndoshta edhe antologjia 100 poet 100 poezi, pikërisht edhe kjo nxjerrët nga botimi vigjilit 100 vjetore të shpallës pavarësisë Shqipërisë. Edhe e kemi edhe një përmbledhje me poezi që më duhet ta veçoj me këtë rast,
është Trinomi i Liris, është një libër që i dedikohet vëllezërve Gërvalla dhe Kadrizekës, dhe patriotëve, mbase historia jonë kombëtare nuk ka filluar si aspargje, po e dim që ka një nisë pak më thershme, dhe me thënë, ne i gjetëm gjurëm të Jusuf Gërvallas në Gjermani, ne i gjetëm gjurëm të Kadrizekës në Zvicër, dhe në 30 vjetorë në Rami së tyre, ne e nëzërëm një poezi Trinomi i Liris, 30 kriusi kam përfshirë të, me botimet e tyre, edhe ka bëbojt madhe, edhe në pej, edhe ishim pastaj të kryetari komunës pej, që na krijoj një hapsir, një organizim të jashtëzakonshëm të tëja, pastaj edhe ishim dhe lindjen e Jusuf Gërvallas, ku na organizoj edhe ishte hera, por ndoshta që ishe vizitum kullën, ku ka lindë edhe është rritë Jusuf Gërvallas, është diçka historike, një mërgjimtarët me këtë gjërat tila, sikur të frejhemi, sikur ushqehemi, sikur frimzohemi. Edhe sahar kemi malën për Kosovën, shpesher jetoj me ato kujtimi, ishim këtu e pam, këtë të bukur, kjo ishte mrekullia, tjera. Pra ndaj kujtoj që javlen gjithmonë, ose është substanca me mirarte për një mërgjimtarët. Si qëndrojnë raportet me autorët, me shqiptarët e vend një Kosova, Maqedonia, Shqipëria, sa ata i frekuentojnë vendet apo organizimet e lidhjes së kryesve shqiptarë? Sa ata janë prezent në diasporë? Është vërtet një pyetje që gjithëherë mbëhet në për media, edhe sigurisht e kene edhe idinë që krijuesi nuk guxon me gabu. Po them kështu mbase ne kem pas fatin edhe kem fatin që kem krijues nga gjitha trojet shqiptare. Bile veç në Gjermani e di që kemi nga Dibra e Madhe që njëtë këtë jo, kemi nga Tetova, kemi nga Shkupi, e tjera. Po më shtrijem tani edhe në Shqipëri e në Kosovë. Mbase Malinezi. Tani gjitha strukturat i kemi përfshi, gjitha trojet etnike i kemi përfshi. Bile, kem kalu edhe në Qamria, tje kem disa krius, si kem vu kontakte me ta, kanë dëshirë, besa dhe me Turqi kem vu kontakte, është qendra kulturore shqiptare që është hapë nga Ministria Diasporës, me zotin Kamil Bitesh, është drejtari qendrës, kam vu kontakte edhe me ta, base duhet të shtrihet, duhet të organizohemi. Mirë po, veçanta ka qenë që dalmi si strukturë organizative, para tjerëve. Bje fjalla dhe në kuvendin themelus, dhe në kuvendin themelus, vitin e kalum, kam pasë mesafir shumë në liru, figurat shuara të institucionale, pasaj universitare, nga Macedonia, zonin, profesorisht zonin Regjepi, pasaj edhe kryetarën e komunës të tove se ka pasë një ftesë, besa dhe televizioni juve ka pasë një ftesë drejtorit, ja kam dërku ftesën, edhe nga Shqipëria, gjithsesi nga Kosova, kësa Flora Provinën, Atem Demaqin, e shumë e shumë figura, një orat, Po, me një fjalë, lidhje kryesve shqiptarë në Mërgat ka bashkuar gjithë autorit, gjithë kryesit, i ka bërë bashkë gjithë Mërgatën shqiptare. Po. Dhe shpresojmë që do të keni edhe më të aktivitete. Pak më parë përmendët aktivitetet duke filluar nga viti 2006, mirë po do doja të dim se çfar vitet e ardhshme, me çfar projekte, çfar aktivitete do të kemi nga lidhja e kryesve shqiptar. Tani ndoshta kam pak vështirë të flas për projektet në të ardhmen, mbase nuk përqendrohemi vetëm në një vend caktuar ose vetëm tek një individ. Unë i kërkoj gjitha idet nga gjithë krijuesit që janë pjesë e këtij asociacioni. Të gjithë i ofrojnë mendimet, idet e tyre, pastaj, kur kemi mundësi natyrisht organizative që shpesh organizohemi, nuk janë të tralla, se që thash ma herët, organizohemi atyre dhe shtrojmë pikat kyqe, cilat të të ndalemi. Bje fjala, këtë vetë, takimet këto. Pastaj jemi me 7, me 5-6 jemi në Prishtinë, sonte jemi në Kalane e Arilaqit, një është një vend historik, atje dhe zakonisht këto kalate kanë emrin e vetë dhe e kanë mitin e vetë, bjat met, tjesht sonte prezent, kujtë që është një emocion e veçantë. Prandaj,
me lidhjen e shkrimtarëve, shoqëtarëve shkrimtarëve të Fushë Kosovës, Ministrinë e Diasporës, Komunën e Fushë Kosovës e shumë komuna tjera kanë qenë. Ne përpiqemi të intensifikojmë aktivitetet tona, të shtrim aktivitetet tona në Kosovë, në Maqedoni me shtatin një mbi fjala në Struk, të Drinizi, të burimi Drinizi, edhe aty e kemi një takim, do të promovohet fesare komtar nga Suedia, asociacione si motër nga Suedia, pastaj edhe një orë letrare me disa krijuese, është e pamundshme të shkojmë gjithë, po do gjejmë gjithë. Pastaj do kalojmë edhe në Korçë, edhe ti kështu me radhë. Domethënë do të bëjmë përpjekje të shtrim aktivitetin tonë gjitha trojet e dyke shqiptare. Atëherë, zotri Hasan, ne të falimderojmë që ishe pjesë e misionit tonë, sa do pak u njoftuam me lidhjen e kryesve shqiptarë në Margat, besoj se edhe shikuesit tanë kam patur nevojë të ndëgjojnë këto fjalë të tilla nga ju. Të drejtën, kisha kënaqësinë të jem për herë të parë në emision e radio-televizionit Maqedonisë, emision e programit dytë në gjuhën shqipe, edhe kujtoj që ka qenë një nder për mua, prandaj kam bërë këtë rrugë me shumë dëshirë, me shumë pasion. Shpresoj që të paktën kanë mujtë ato kudo të shpalosë deri diku qëllimet e asociacionit tonë të shoqërisë. Falënderojmë edhe një herë, besoj që akoma ka të flitet për lidhjen e kryesëve shqiptarë në Murgat. Ne nuk do të ndalemi këtu, do të jemi në kontakt ku do të sillim edhe shikuesve të diasporës, të cilët edhe ato po na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë të gjitha aktivitetet e kësaj lidhje. Pa tjetër, me që nësë nga premton më tej për koha, ka që i kishë minuta tana në dispozicion, sa do pak, besoj se edhe shikuesit janë njoftuar. Atër... Miqë të dashu, këtu edhe do të ndërpresim pra bisedën me zotin Hasan Gjyqala, kryetar i lidhjes së kryesëve shqiptar në Mërgat, kështu edhe do të përmbyllim emisionin për ditën e sotme. Atëherë, ishte kënaqësi që t'ju kemi edhe juve shikues të dashur edhe sot në këto minuta që kishim në dispozicion të drejtë për drejta nga televizioni jon dhe ne ju lëm takimin e radhës prapë nesër. Mirupafshim. Mirupafshim.